Provinca është romani fundit i autorit Liridon Mulajt, një histori mjaft intriguese në të cilën autori nafton në një vizitë në një provincë të vogël me personazh kryesor, një djalë i cili doti i kësaj provinca. Për të folur më shumë për historinë intriguese, gjuhën e përdorur si dhe për kapërcimet nga njëri tregim në një tjetër, ne do të zhvillojmë një bashkëbisedim me autorin, me të cilin do të ndalemi edhe te letërsia shqipe dhe te sprovat e tjera letrare të autorit. Liridon, Provinca është romani i fundit, një histori mjaft intriguese, ngjarjet vendosen, në mos gabojmë, në qytetin tënde të fëmijërisë. Është ndoshta ky një udhëtim retrospektiv në kohë? A kemi shenja autobiografike në këtë roman? Dhe më rëndësishmja, si ndodhi ngjarjet në to? Sqarimi i parë që duhet bëj është se vërtet qyteza ime lindjes është marrë si spunto për këtë, por nuk është as pak, le të themi, nuk është një biografi ose nuk është një retrospektive e cila zhvillohet qytetin time të lindjes. Sigurisht që ka aspekte, sigurisht që ka persona të cilët mund të jenë të ngjashëm, pavarësisht se unë jam munduar të shmang këto për shumë arsye, sepse vërtet nuk kam dashur të bëj një historik qytetësisë sime. A di që të vendos shkruaj për qytetin time do ta bëj me emra, konkret me vende etj. Por sigurisht që spunt është marrë aty, duke qenë se historia fillon me një djalosh i cili quhet Vilmont, është një autorrefim, pra është në veten e parë dhe a ka nota biografie. Sigurisht unë nuk besoj se ka shkrimtar që më i riu deri tek më i vjetër që nuk ka nota autobiografike në romanet e tij. Pra gjithmonë funksionon në këtë mënyrë, mendoj. Spunti merret nga vetja dhe më pas tek kalohet personazhi dhe kaloj tek njerëz tjerë, tek fikshon, tek trillime, tek njerëz panjohur që ti krijon sigurisht. Romani ka një linjë rrëfimi, e cila është provinca në fakt, dhe kjo linjë rrëfimi shkëputet nga disa intermezzo që janë tregime. Këtë kam dashur ta sqaroj, tregimet janë goxha gjata, ne mund t'i lexojmë edhe si romanin vetë, por tregimet japin gjithë raportin e qytetës, e provincës dhe të njeriu provincial në gjitha kuptimet, pra provinca si kompleks, provinca si identitet gjeografik dhe provinca si identitet psikologjik dhe psikoz në tërsi. Pra, raporti i njerit provincial me kozmosin, me metropolin, me qytetet e mëdha dhe si ndërthuret një njeri i tillë dhe si shkrihet këtu në qytetet e mëdha me shumë njerëz. Pra, brengat e tij, marrëdhëniet e tij me njerëzit e tjerë. Pra, intermezzot janë tregime në vete, por brenda tyre ka një personazh provincial i cili pse jo lexuesi mund ta lidhë me boshtin e rrëfimit që është provinca. A merret provinca, a bëhet ajo leitmotiv përmbi të cilën ose në një farë formë një lloj personazhi, nëse do ta shohim pak më thellësisht? Ti thej që personazh kryesor aty bëhet një djalosh i cili në një farë mënyrë vjet përballë me botën dhe do të ikë nga provinca her pas here. Janë këto dilemat e të qëndruarit tek vendi jot, të rrënjët e tua dhe dilema tjetër pastaj në mos diku tjetër, në një ambient tjetër, diçka që mund të ofrohet është shumë herë më mirë, një jetë më ndryshe. A bëhet provinca në këtë roman personazh më vetë? Në fakt provinca është kudo. Që nga fillimi në fund është thash është si prezencë gjeografike, është si psikozë e personazhit, është edhe si arsye e cila do të tik nga provinca. Ka dy elemente në këtë roman. Pra është provinca, ambienti, sigurisht jo toka, jo territori, por njerëzit, sepse gjithmonë njerëzit e bëjnë vendin. Është një djalosh siç e thash, Vilmondi, i cili i pëlqen të shkruaj, i pëlqen të lexoj, i pëlqen të krijoj poezi. Është një djalë i brisht, i cili botën e tij e mendon ta krijojë vetë. Pra, një djalosh i cili mendon që jeton në një botë lirë, por provinca ka plane tjera, provinca popullohet dhe mbizotrohet nga njerëz të egër, njerëz të vështirë, njerëz që kanë një dëshirë të jashtëzakonshme të lëndojnë shoqin. Dhe elementi tjetër rënduës në këtë vepër është prezenca mamas së Vilmondit në roman. Shpeshherë prindrit, duke përfshirë prindrit tanë dhe gjithë prindrit në përgjithësi, duke dashur të na bëjnë mirë, na bëjnë keq. Pra, duke dashur të luajë rolin shtrëngues dhe rolin duke marrë masa mbrojtëse dhe duke krijuar një lloj kufiri për fëmijët e tyre, ata gjithmonë u bën arrinë përfundime të tjera për fëmijët e tyre. Pra, ky është problemi i Vilmondit. Një, është një djalë i brisht i cili jeton në territor të egër dhe ka një mamë e cila nuk e kupton kurrë. Pastaj problematika të tjera dhe të gjithë shqetësimet që i ka përreth, i thotë, i mendon me vete, i elaboron, i analizon thellë me mendjen e tij të brish një fëmijë dhe në fund arrin gjithmonë në përfundimin që provinca është një tunel pa dalje për të. Të kryqë që një ditë bukur e vendos të ratiset, të ikë nga provinca dhe pastaj gjithë rrjedha romanit fillon dhe tregon rikthimin e tij në provincë. Pra, në fakt hyrja e romanit është kjo. Vilmonti kthehet në provincë dhe retrospektiva e tij dhe gjithë metamorfoza e tij shkrihet në një qas sepse ai mendon sikur ka ikur dje dhe po kthehet sot.
shumë interesante dhe intriguese duket historia e këtij djaloshi. Megjithatë, ti the që romani ka pjesë përbërëse të ti edhe tregimet ose intermecot. Po këto tregime a mund të lexohen ndoshta edhe të shkëputura veç mas nga romani? Për shembull, Joyce-i ta Ulixi, bën po të njëjtën gjë. Të gjitha tregimet e tij mund të lexohen veçmas pa ditur një dhe pa shkuar te tjetri. Në fakt, më që përmendë Joyce-in, vërtet tek Dublinasit është një titull që i përmbledh gjithë tregimet, por në fakt janë le të themi fragmente të vogla të jetës së Dublinasëve në atë kohë. Kjo është e vërtetë e gla. Romani im, siç e thash, në fakt në fillim ka qenë dilema se si do e quaj. Roman nuk dija si t'ja veja titullin, sepse është një roman, le themi, postmodern, por që nuk luhet me përmbajtjen, por luhet me formën. Tregimet janë të gjitha tregime në vete. Çdo lexues ka dy mënyra leximi në këtë pikë, dhe kjo mbase bën më interesante veprën. I them që mund të lexojmë vetëm në provincën si rrjedh dhe pastaj tregimet në vete, ose mund ta vazhdojmë rrjedhën siç unë i kam përshtuar. Por çdo tregim është një roman vete, çdo tregim ka një subjekt vete, por në çdo tregim ka një personazh nga provinca. Qoftë nga provinca e Vilmontit, le të themi provinca fillestare, qoftë nga një provincë tjetër që lexuesi mbase e ka në mendjen e tij. Pra, në këtë roman ndodhin dy gjëra: përmbyset le të themi kompleksi Edipit, siç kemi gjithmonë një dashuri të thellë të jashtëzakonshme mes mamazë të birit. Në këtë roman përmbyset, pra le të themi që ka një urrëtie mes mamazë të birit dhe vepra e Homerit, Odiseja, Ulixi, e cila është bazë, le të themi, gjithë letërsisë botërore, ku rikthimi është gjithmonë në thelb të veprave, të romaneve e tjerë të tjerë. Ndërsa në këtë roman është e kundërta. Personazhi kërkon tik dhe nuk ka asnjë lloj dëshire të kthehet në Odise në ikje. Pra, le të themi që në këtë vepër un kam përmbysur dy teorinë thojzat letërsisë, të cilat funksionojnë prej shekujsh. Historia në fakt duket si histori e viteve të fundit, për mos thënë 30 vjeçarit të fundit, nuk është po them një nga ato subjekte që i përkasin periudhës së hershme, periudhës së regjimit diktatorial siç kemi mësuar në përgjithësi që të shohim në autorë dhe përgjithësime për këtë. Megjithatë, si vijnë figurat e personazheve të tjerë, këta personazhe bashkohor po them që kalojnë sprova përgjatë ditëve dhe që jetojnë këtë realitet në cilën jemi sot. Atëherë, personazhet, zhanri, mënyra si unë shkruaj është realiste, unë pra bëj letërsira realiste. Personazhet janë personazhe aktual, edhe subjektet e mija, dhe ngjarje, gjitha zhvillohen në një ambient në cilin e jemi, pra është letërsi e kohës. Tani, disa ka personazhet e mi, po themi është Elektra, një personazh tjetër është Kleopatra. Dhe çfarë ndodh? Tek njëri personazh, po themi, janë të mishëruara të gjitha problemet, të gjitha cenet e njerit sotëm, degradimi, mënyra se si e shohin jetën, mënyra se si shturet një njeri ose jo domosdoshmërisht i ri, pra në këtë shoqërinë e sotme. Por çfarë ndodh? Është një lloj degradimi, të cilën një shkrimtar nuk mund t'ia lejojë vetes ta kthejë në mënyrë moralizmash, pra moralizmat nuk ekzistojnë letërsi, por mënyra se si ai shpreh nëpërmjet letërsisë ti është kjo, zhvillimi i ngjarjeve, veshja e personazheve me gjitha cenet siç e thash, me gjitha problematikat, me veset dhe me gjithë le të themi lakmitë e tij që ka sot për pushtet, për para e tjerë tjerë, që prapë domosdoshmërisht nuk janë këqija, por varet se si i shef shkrimtari dhe se nga cili pikpamje i shef ai. Pra, në një tregim, se po zbuloj pak nga tregimet, do të thonë është i vetmi, un kam zbuluar deri tani provincën, por tregimet nuk janë zbuluar akoma. Tek një tregim kemi një raport mes një çifti, një djali dhe një vajze. Vajza është Elektra, e cila e braktis djalin një moment, dhe djali një piktor i ri që po shkollohet, ndihmohet nga njëri pushtetit dhe arrin të bëhet i famshëm. Dhe në momentin që ai bëhet i famshëm, ai ka tre lidhje paralele. Ka një jetë pasur, bën art të përzier me politikën, një art i mbrojtur nga politika dhe i favorizuar nga politika, le të themi. Dhe çfarë ndodh? Tregon gjithë metamorfozën e një njeriu të sotëm, i cili e nis nga hiçi dhe mendimin e shumë faktorëve të jashtëm, jo gjithmonë të merituar, arrin një fazë të jetës që kur arrin fundin e metamorfozës, ai nuk e njeh veten e tij. Dhe është një personazh që nisi vetmuar dhe përfundon vetmuar, sepse në fund nuk duhet të harrojmë që jeta e tillë është, pra ne lindim vetëm dhe vetëm do përfundojmë, pavarësisht gjithë këtyre ngjarjeve të mëdha që ne përjetojmë dhe gjithë këtyre katarsit edhe metamorfozës së madhe që kemi gjatë jetës tonë. Pra, jam munduar pa dashur të brendi të bëj fiks një skan në shoqërinë sotme dhe jo vetëm sotme shqiptare. Me që u ndalëm te skaneri i shoqërisë së sotme dhe jo vetëm shoqërisë së sotme, a mund të themi Liridon që ky në një farë forme është edhe një libër për të kujtuar vendin tonë, origjinën, përjardhjen dhe për të mos harruar pavarësisht situatave të mira dhe më pak të mira
dhe mbi të gjitha për të kthyer te gjeneza, te tradita, a është kjo ndoshta një nga, po them, mesazhet nën zë që do të përcjellësh përmes këtij romani apo se ke konceptuar kështu? Në fakt se kam konceptuar në këtë mënyrë, pra nuk e di nëse ky roman vlen për një thirrje të tillë, duke qenë se personazhi im kryesor kërkon gjatë gjithkohës tik, ai nuk do të rrimë mamën e tij, urren prejardhjen, urren njerëzit që rrethojnë etj etj. Pra ka një arsye për këtë, sepse ky vuan nga një shqetësim dhe një problem i shëndetit mendor shumë thellë, është depresiv, është në ankth, është rritur në një mjedis shumë të egër, shumë të dhunshëm për të, dhe sigurisht tek ne mbrojtën gjithmonë ose qëndrojnë tek ne gjithmonë, le të themi, ngjarjet e fëmijërisë. Pra fëmijëria është ajo që ka nëna formson dhe ajo që ndikon më pas në rritjen tonë. Kështu që në këtë mënyrë unë jam munduar të ndërtoj edhe një lloj koherencë tek personazhi, pra që nga fëmijë i cili ka dramat e tij, pikpyetjet e tij, le të themi kryngritjet e tij të vogla kundrejt mamas, prindit e tjerë, por që në vërtetë janë gjëra krejtësisht të pavlera dhe janë gjëra krejtësisht të vogla, të cilat për ata sigurisht me një person të brishtë si ai janë një kryngritje e madhe, janë një ndërmarrje e madhe, por që mbyten dhe shtypen shumë shpejt nga pushteti i parë, e cila në libër gjithmonë që është mamaja dhe më pas provinca. Pra është një njerëz i cili është rritur në një ambient që nuk është habitati i tij. Dhe gjithmonë kërkim një habitati të tij. Kështu që nuk e di nëse vepra ime në të vërtetë është një mesazh për të kthyer të tradita, nuk ka qenë kurrë qëllimi im në fakt të bëjnë ose të bëjnë një thirrje të tillë. Gjithsekush sot në botë e ndjen vetë ku do të jetojë dhe si duhet jetojë dhe me kë duhet jetojë, kështu që unë qasjet e mia i kam individuale dhe personazhet e mi në fakt nuk kërkojnë të transmetojnë asnjë lloj mesazhi dhe nuk ka qenë ky qëllimi im. Dhe nuk ka përqenë në erë, besoj. Thash, një shkrimtar vërtet mendon se mund të bëjë gjërat më dha dhe mendon se mund shkruaj gjëra universale të mëdha për fundja. Personazhet e mi janë thjesht njerëzit që kemi përreth, kuzis se cili e zjedh vetë jetën e ti. Në mos gabohem, para dy vitesh ka qenë romani yt i fundit, apo jo, që ka dalë dhe lexuesit e kanë dërduar akoma atë. Si ka qenë periudha përgatitore për ta sjellë këtë roman? Je tipiku i shkrimtarit që mbyllet në një dhomë, që do qetësinë, që gjen atë stresën e vet të paqes për të shkruar. Si është Liridoni si shkrimtar? Në fakt, në bisedë me miqtë e mi shkrimtarë të moshës sime, shpesh i themi njëri tjetrit edhe le të themi ankohemi, çajmë hallet. Dhe kur pyesim si shkruan ti, si shkruaj unë, nuk arrim ndoshta ta imagjinojmë se si ne shkruajmë. Për një arsye, ne jemi të rinj sot. Kushtet e Shqipërisë dhe jo vetëm, pra shkrimtaria në Shqipëri nuk është profesion. Nuk është një profesion që sjell të ardhur aty etj. Dhe ne jemi detyruar të bëjmë nga 2-3 punë dhe në fund shkrimtaria është si një lloj pasioni që ne i gjejmë kohën tepricën e kohës. Por kjo do të thotë që ne e duam aq shumë, ne dashurojmë shkrimin, letërsinë dhe ne e gjejmë gjithmonë kohën për të. Në maj të 2020-s ka nisur ky roman të shkruar dhe ka përfunduar në shtator të 2022-shit. Ndërkohë që në maj unë sapo çova romanin tjetër për redaktim dhe kisha nisur këtë roman që kemi në dorë. Njerëzit më pyesin Liridon kur e shkrove, kur e botove, kur e publikove, kur e redaktove etj etj, por në fakt nuk kanë faj, njerëzit masin gjithmonë kohën e botimit, pra doli një libër para dy vitesh, doli tjetri, por ne jemi gjatë gjithkohës në shkrim. Unë mendoj se përveç punës e cila më sjell të ardhurat, për letërsi dhe për të shkruar në të gjej kohën gjithmonë, qoftë duke ndenjur natën, zgjuar, në mëngjes, në çdo kohë, është një gjë që nuk ndahet, pra është një akt i panegocueshëm tek Liridoni. Çdo gjë tjetër mund negocohet përveç shkruarit dhe letërsisë. Kam përshtypjen Liridon që je në fazën që nuk mund të quesh më një shkrimtar i ri, je sprovuar tashmë në prozë, në poezi, gjithashtu je përkthyer, tashmë dhe lexuesit në Turqi kanë librin tënd, mos harro të më kujtosh ndërduar. Doja të pyesja pak si është për një shkrimtar relativisht të sprovuar, por jo me shumë vite mbi shpinë, po them kështu, po e quaj në mënyrë metaforike, të hy mes shkrimtarëve që kanë emër, që kanë një autonomi, që kanë një lloj figure të qëndrueshme në letrat shqipe. Si është për një shkrimtar që të thyej, po them, atë traditën në një farë forme para rendëse për të bërë pjesë e tyre? Problemi, le të themi, shkrimtarëve shqiptar, sepse kjo është pyetje e mirë që më shkëputani nga romani dhe flasim pak për gjëra tjera më objektive. Problemi dhe njëkohësisht e mira letërsisht është se askush nuk e ka vendin të sigurt. Pra, katëreja ka një përcaktim shumë të qartë për shkrimtarët. Kur i thua ti jetë shkrimtar, i ke thënë gjithçka. Pse? Sepse një shkrimtar mediokër e merr këtë fjalë si tallje. Përsa një shkrimtar i mirë e merr si kompliment, pa shtuar asgjë tjetër. Pra, thjesht i thua shkrimtar dhe ai kupton vetë si ku e ka vendin e tij. Tani, kjo çështja e përfshirjes në rrethet letrare, nuk është se ka rregulla kjo gjë, dhe nuk kam dashur të di rregullat kurrë. Unë kam ardhur në letërsi
krejt natyrshëm, dyert i kam gjetur të hapura, sigurisht nuk dua të tregohem, nuk dua të bjem vetnësi, them që un jam më i mirë dhe kam talent dhe njerëzit mezi prisin Liridonin, sepse në Shqipëri ka një gjë në fakt. Çdo vit dalin libra të ri dhe qytetërisht çdo shkrimtar përshfaqet si gjeni i radhës. Pra, gjithsesi kush prej nesh përshfaqet si gjeni, por ajo gjë që mund dallon nga tjerët është se un letërsinë e kam ka shkret, sa kam një lidhje shumë të drejtë për drejtë shkrimtar lexues. Pra, këto filtrat ndërmjetëse, kritika, studiusit e tjerë tjerë sigurisht i respektoj shumë, por në fakt përbëj shumë pak peshë për mua. Pra, për mua ka të bëj shumë lexuesi, sigurisht një lexues i kualifikuar, një lexues i mirë, pra një lexues që nuk ka lexuar kur libra, më thot Liridon, romani im ishte fantastik e tjerë tjerë. Gjithsesi, ajo që ka mua intereson është lexuesi mesëm. Tokar Zhuk Nobelisja Polak thotë që nëse ne nuk kemi lexuesin e mesëm, ne nuk kemi bërë asgjë. Pra, për fat mirë unë kam këtë ndjesi dhe kam këtë lloj autostrade shtruar direkt me lexuesin. Këto rrethet letrare pastaj janë gjëra imagjinare dhe abstrakte, të cilat shkrimtarët i kanë brenda vetes tyre dhe i kanë si ngërç brenda kokës tyre, se këto pastaj të kthehen edhe në kurth. Nëse ti mendon se shkruan për kritik dhe nëse ti mendon që shkruan për një rreth të vogël, atëherë kuptim ka letërsia. Por çfarë shkruajmë ne? Ku është lexuesi në këtë pikë? Pra, filtri i fundit ku ngjet çdo shkrimtar dhe gjykatës i mirë për çdo shkrimtar është lexuesi. Për fat mirë deri tani e kam pasur dhe ndoshta kjo më ka bërë dhe pak të thojza mendje madh në këtë pikë. Por letja lem talentin, letja lem dëshirës gjitha bashkë. Por mua letërsia është diçka sublime, nuk krahasohet me asgjë tjetër. Çdo krijues e ka të nevojshme, e ka domosdoshmëri të njohë pararendasit apo jo. Letërsia e mirë nis që me letërsinë klasike për të vazhduar nëpër etapa të ndryshme, me shndrimet patjetër. Jam kurioze të di cilët kanë qenë autorët që kanë shënuar shumë të ty edhe që të kanë frymëzuar pastaj për të shkruar. Atëherë, në fakt unë jam rritur me kadarend, sigurisht është i pashpangshëm. Është shkrimtar më i mirë shqiptar që kemi, edhe që do të kemi për shumë vite, jam i bindur, pavarësisht polemikave që në këtë vend nuk ka zot ti zhbëj. Pra, ka qenë një shkrimtar që unë jam rritur me veprat e tij, Ismail Kadare, por më pas themi që ka dhe shkrimtar të mirë, sigurisht ka dhe shkrimtar të mirë pas tyre, shqiptar të huaj, por unë mund të çoj tre emra. Me që ti më kërkove disa emra, unë do t'i them tre emra. Ai që ka ndikuar tërësisht letërsinë time dhe mënyrën se si unë shoh personazhet dhe mish Kamyja, domethënë libri i huaj është ai që ka formuar Liridonin si shkrimtar dhe këndvështrimin e tij për personazhet. Pastaj mënyra se si shkruan, stilistika, gjithë qasja e tij ndaj njeriu, ndaj realitetit, është Ernesto Sabatoni dhe Javier Marias pas tij. Pra janë dy shkrimtarë cilët kur amalgamohen bashkë, kur bashkohen bashkë bëjnë çuditëra, janë të jashtëzakonshëm. Kështu që këta dy shkrimtarë le të themi kanë qenë një shkollë e madhe për mua. Sigurisht i kam lexuar me ëndje, kam tentuar dhe kam kërkuar gjithmonë të shmangem ndikimin e tyre, pavarësisht si kam dashur shumë, por e kam shmangur sepse e kam ditur që nëse unë kërkoj t'ju ngjaja tyre do të jetë diçka fatale për mua si shkrimtar. Kështu që besoj dhe mendoj se unë kam marrë më të mirën prej tyre, këndvështrimin e tyre duke e formuar tërësisht në stilin tim. Këto më pastaj e vlerëson lexuesi, e vlerëson ai që njeh Liridonin si shkrimtar. Sepse kam parë që komplimenti më i mirë që më bëjnë tani. Pra, le të themi se nuk jam më tek shkrimtarët e ri, se ky është një debat shumë i madh, edhe unë qesh sa herë përmendet ky shkrimtar i ri vjetër, duke pasur parasysh edhe forumet e fundit me shkrimtarë të ri, del deri diku që ne jemi shkrimtar moshë pubertetit, jemi adoleshent akoma, gjithsesi prapë pranojmë me kënaqësi. Kështu që preferoj të quhem shkrimtar deri diku i konsoliduar tashmë. Pra, është vepra katërt. Nëse marrim teorinë e veprave, un jam një shkrimtar i konsoliduar. Pastaj çështje stili, se ka shumë këndvështrime etj. Por të thash, këta janë shkrimtarët që kanë ndikuar në gjithë shkrimtarinë time dhe në gjithë atë që shkruaj deri tani. Mbase do ketë një shkrimtar që s'kam zbuluar ende dhe mbase do ndikoj tek shkrimi im në të ardhmen. Letërsia është një pjesë shumë e rëndësishme në jetën tënde, pjesë e qenies e pandashme me të. Je sprovuar me romanin, je sprovuar gjithashtu me poezinë. Është pak pyetje mbase e vështirë hera herës dhe paradoksale të thuash ku fle më mirë shpirti i një krijuesi kur i ka zbuluar të dyja llojet e gjinive të mëdha letrare. Ku fle Liridoni më mirë, në prozë apo në poezi? Unë së fundmi jam dashur me prozën. Kjo e tregon më së miri fakti se unë kam botuar romanin e tretë. Pra, egla ti ti je një fëmijë letërsinë dhe mënyrën e të shkruarit, zhanrin e ke studiuar etj. Letërsia është proza është disiplinë. Pra, proza, kur ti ulesh shkruash një subjekt, ngjarjet, personazhet, aty ku do të dalësh, i ke brenda vetes. Ti kërkon një farë discipline, kërkon një farë qetësie të ulesh dhe kërkon një farë shtyse. Pra, nuk është se ka nevojë për një frymëzim
hyjnor që të vi diçka dhe të të bëj ta shkruash, ndërsa poezia është diçka tjetër. Poezia është një qas, është një frym. Pra unë gjithmonë e them që poezia kalon nga mend, kalon nga shpirti tek dora dhe shkruhet, pra jo nëpër arsye. Kështu që nuk e di nëse Liridoni do njihet si romancier në të ardhmen. Në fakt dhe preferoj të jem si romancier, sepse proza tash ka qenë një disiplinë, një shkollë për mua dhe një zhanër cilin unë e dua jashtëzakonisht shumë, por gjithashtu unë do të njihem si poet. Poezia ka qenë porta hyrëse për mua në letërsi dhe sigurisht nuk dua ta lë pas dore. Tani ekziston një lojtërie që një poet nuk mund të jetë shkrimtar i mirë ose një romancier i mirë nuk mund të jetë një poet i mirë, por se di do të provojmë të bëjmë të dyja derisa të kuptojmë se cila vërtet është dashuria jonë e madhe. E natyrisht kur një autor sapo përfundon veprën në radhës, patjetër që nisin pyetjet nga lexuesit kur do vi vepra tjetër e radhës. Besoj ke një tjetër subjekt gati që lexuesi do ta ketë së shpejti në duar dhe që jam e bindur që mezi po pret. Kjo pyetje është shumë e bukur fakt, po disi më ngjan kur pyet një nën shtatzën se sapo ka lindur, kur i thua kur do bësh një fëmijë tjetër. Është një pyetje fakt e sikletshme, një pyetje që kur e mendon thua wow, kur do bëj një tjetër. Me të vërtetë ne, siç e thash, ne jemi gjithmonë duke shkruar, sigurisht po. Kur pyetet për botimin, pastaj ka disa procedura, të cilat kur i mendon fillon edhe mërzitesh, fillon edhe stresor, sepse ajo ti e di mirë është shikimi i veprës, është shkrimi, ndryshimi i rrjedhës, etj, etj, redaktimi, botimi më vonë. Por unë vetëm një gjë them edhe për mëto që do jem gjithkohës duke shkruar. Më pas kur botoj, varet se kur vjen koha, është gjithçka me kohë, është gjithçka me proces, varet se kur piqet vepra, varet se kur në thyj lapsin në kuptimin e fjalës. Pra, në moment që un jam e kam shtryll veten dhe kam zgjidhur çdo gjë nga vetja, por mund të them që në vitin e ardhshëm un kam në plan të ribotoj romanin tim park kërkohet një vrasës, që në fakt do jetë një rishkrim më saktë. Pra, një ripropunim i gjithë veprës dhe me që ti përmend poezinë çfarë un kam ndërmend të botoj edhe një vëllim me poezi. Pra nuk ndahem dot nga ajo. Të falenderoj shumë për intervistën, ishte shumë kënaqësi dhe uroj që veprat e tua mos të shkojnë vetëm në Turqi, po të shpërndahen anë kënd ku ka shqiptarë dhe lexues të mirë të letërsisë së huaj, që duan të lexojnë edhe të mësojnë më shumë për letërsinë shqipe. Egla, faleminderit shumë për intervistën. Në fakt vepra ime kanë filluar po përkthehen në disa gjuhë, në bullgarisht, në italisht del tani, shpresojmë shumë frëngjisht në të ardhmen, kështu që fjala jote në vesh të botuesve të huaj, çfarë them. Faleminderit shumë për gjithë.